Për lëvizjen socialiste për integrim bledhja Komisionit të Ligjeve për dëgjimin e kandidatëve për krye prokuror të përkohshëm është e paligjshme. Kryetarja Monika Kryemalli bëri të ditur se deputetet e partisë së saj nuk do të jenë pjesëmarrës në seancën dëgjimore. Komisioni i Socialistëve të Ligjeve që bën seancën dëgjimore është totalisht i paligjshëm, nuk e dim me çat targeti e bën takimin. Komisioni i Ligjeve nuk është këshilli i lartë i prokurorisë. Dëgjesat me kandidatët për prokuror të përgjithshëm i bën Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Komisioni i Ligjeve është një komision i cili shqyrton ligjet, i përgatit për në seancat plenare dhe deri këtu. Kompetencat e këtij komisioni janë të shkruara në kushtetutë, janë të shkruara në rregulloren e parlamentit. Gjithë klasa politike është gati për reformën drejtësi, gjithë opinioni publik mezi po pret reformën drejtësi, shoqëria civile e cila ka qenë dhe një nga hartuesit kryesor të reformës në drejtësi, bashkë me partnerët ndërkombëtar, kanë qenë ata të cilët kanë shkruajtur, kanë përkthyer, kanë organizuar tryezat, kanë organizuar debatet, janë ata të cilët nuk japin kandidatin e fundit për sa i përket Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Kjo është absurde. Por Kryemallin asnjë ambasadori huaj nuk ka kërkuar shkeljet kushtetutës, referuar dhe deklaratës së nënkryetarit Luan Rama një ditë më parë. Unë jam e bindur që asnjë ambasador nuk ka kërkuar shkeljen e kushtetutës apo shkeljen e ligjit shqiptar. E pyetur nëse ka biseduar me presidentin dhe njëherazi bashortin Ilir Meta për çështjen e kryeprokurorit, Kryemalli dha një përgjigje surprizuese. Me thënë drejtën, kam një 12 ditë që se kam parë. Thë unë erdha mbrëmë darkë, ai ka ikë sot mëngjes herët, kështu që për çështjen e reformës nuk kemi folur. Të jem e sinqert, nuk më intereson fare se çfarë bën presidenti i Republikës për sa i përket reformës ndërtësi. Presidenti i Republikës kushtetuta me 140 vota ja ka heqë të drejtën që të merret me këtë gjë. Unë mendoj që kjo është një sjellje e klasës politike e cila duhet të ndryshojë sjelljen e saj, duke filluar nga majoranca e parë. Kemi 3 muaj që opozita e ngren çështjen e prokurorit përgjithshëm dhe vetëm ditën që i mbaron mandati prokurorit përgjithshëm kemi një të ashtu quajtur ftesë për bashkëpunim të zotit Rama për zotin Basha për sa i përket prokurorit përgjithshëm, që edhe kjo ftesë është më shumë për të goditur besimin e zotit Basha në opinionin publik, për të thënë që jo jam takuar, jo s'am takuar, jo u takuan, jo s'u takuan, jo folën, jo s'folën, se sa ka sinqeritet për gjithë çështjen e prokurorit përgjithshëm. Edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët kundërshtoi fort mënyrën se si po procedon kuvendi për kryeprokurorin e përkohshëm. Ai bëri apel kryeministrit të tërhiqet sa më parë nga kjo shkelje kushtetuese, sepse sipas tij nuk mund të ketë prokuror të ri të përgjithshëm pa veting dhe pa ngritur KLP-ja. Thirrja ime ndaj Edi Ramës është të tërhiqet menjëherë nga shkelja kushtetutës që ka vënë lëvizje përmes angazhimit antikushtetues të Komisionit Ligjeve dhe rikthimi të gërma dhe fryma e kushtetutës. Reforma në drejtësi është këtu, është në kushtetutë. 1/3 kushtetutës ka ndryshuar për reformën në drejtësi. Dhe se nuk mund të ketë reformë në drejtësi jashtë kushtetutës, se nuk mund të ketë prokuror të përgjithshëm pa veting, dhe nuk mund të ketë prokuror të përgjithshëm të emëruar nga një parti politike apo nga një kryeministër. Pak minuta pas shëndrimit të opozitës ka reaguar në rrjetet sociale dhe kryeministri Edi Rama. A ka budallaq që e beson se SBA dhe Bashkimi Evropian duan prokuror të përkohshëm për të mbyllur dosje hetimore duke shkelur kushtetutën? Shkruan Rama në rrjetin social.